radhën të një kënd sistemet e ekuacioneve eksponenciale. Konjuksioni i dy ekuacioneve eksponenciale, e një dhe e dy, me dy të pa njëra, quëtë sistem e ekuacioneve eksponenciale, pra e një dhe e dy. Shembul një, të zgjidhet sistemi i ekuacioneve. Ekuacioni par 5 në 2x, herë 5 në y, barazime 5 në eksponentin minus 3, dhe ekuacioni 2x minus y baraz me 6. Në fillimisht, do të punojmë me ekuacionin e 2, për të gjetur y. Për të alën y në anën e majtë, në fillimisht, x-in do të zhvendosim në anën tjetër, dhe kemi minus y baraz me 6, x e që nuk kështë e minus këtu, për e ndronë a dhëtë minus x. Tane, për të hequr këtë minusin, do të shumëzojmë të dy anët e barazimit me minus 1, dhe kemi y baraz me minus 6 plus x. Apo, shpejur më mirë, y baraz me x minus 6. Pra kemi y baraz me x minus 6. Kjo vlerë e y, pra në vërsi të x, x minus 6, do të zëvëndësohet këtu në ekuacionin e parë. Dhe tani do të shënojnë 5 në eksponentin 2x, ere 5 në eksponentin. Në vend të y, pra do të shënojnë x minus 6, baraz me 5 në eksponentin minus 3. Tani, baza për dhe eksponentet mblirën, të mblidhen, pra kemi 2x plus x minus 6, baras me 5 në eksponentin minus 3. Barazimi dhe tjeti sakt nëse bazat janë të barabata, që në fakt edhe janë, dhe nëse eksponentet janë të barabata. Atëherë, ne do të barazojmë të një eksponentet, dhe kemi 3x, pra këtë pjesë të këtu, 3x minus 6 është e barabart me minus 3. Tanë një minus 6 që në do të shvendosim në anën tjetër, do të kemi 3x baras me minus 3 plus 6, me pas 3x do tjetë e barabart me 3, dhe përfondimisht, x-i do tjetë i barabart me 1 sepse x do të jetë i barabartë me 3 të tretat dhe për fundimis pra x do të jetë i barabartë me 1. Kjo jo e x-it, tani do të zëvënsohet në ekuacionin y baras me x minus 6. Pra, y baras me x minus 6, gjëgjësisht y baras me x është 1, pra 1 minus 6 dhe për fundimis y është minus 5. Pra, zgjidhjet e këti sistemi janë x baras me një dhe y baras me minus 5. Ose ndryshë mund të themi, zgjidhjet e këti sistemi të ekuacioneve eksponenciale është dyshja e rënditur një minus 5. Me shambullin e dytë do të vazhdojmë në videon tjetër. Në shembullin 2 do të zgjidhim sistemin e ekuacioneve, si që shqit dhe këtu, e të cilin do të arish kruajm, pra kemi 2 në x herë 3 në y baras me 2 mbëdhjet, dhe 2 në y herë 3 në x baras me 8 mbëdhjet. Nëse pjestojmë ekuacionin e parë me të dytin, ne do të fitojmë 2 në x herë 3 në y të i për 2 në y herë 3 në x baras me 12 të 8 të pra anë e majtë të i për anë e majtë dhe anë e dja të i për anë e dja ndërsa ekuacionin e dytë do të përshkruaj pra 2 në y herë 3 në x baras me të të mbëdhjet. Nga këto, do të shikojmë të qitë me eksponente të njëta. Shohim se 3 në y dhe 2 në y kanë eksponentin e njëjt dhe mund shkruajmë 3 të 2 në y pra shikoni 3 në y 2 për 2 në y është këtu gjithashtu kemi 2 në x dhe 3 në x fuqi me eksponentet njëta e që mund të shënojmë pra herë 2 të tretat në eksponentin x pra kemi 2 në x 2 për 3 në x është dhe këtu Dhe përfundimisht kjo do të jetë e barabartë me pastjeshtimet këtu me 6 do të kemi 612 2, dhe 618 3 ekuacioni 2 do të përshkruhet pa 2 në y herë 3 në x baras me 18 ju sistem tani do të jetë ekuivalent me sistemin tjetër për të arritur këtu të baza e njët. Atëherë, ne këtu do të bëjmë një këmbim të numrusit me mërusin, pra do të qënojmë 2 të tretat, me që rast ndrohët shenja e eksponentit, pra do tjetë minus y, herë 2 të tretat në x, baras me 2 të tretat. Pra, duhet të shkojmë gjithë një nga ajo që të punojmë me bazat të njëjta. Pra, edhe njëherë ta përsërisim këtë pjesë, numruesi dhe emruesi kanë ndruar vendet me çrast eksponenti ndryshon shenjë. Ekuacionin e dytë përsëri do ta përshkruajmë. Pra kemi 2 në y herë 3 në x barazmet 8 mbëdhjet me vazhdem, baza do të përshkruat dhe eksponentet do të nëvlidhen, tani do të kemi pra, 2 të tretat, në minus y plus x, baras me 2 të tretat. Ndërse ekuacionin e 2 do të përshkruajnë, pra 2 në y herë 3 në x, baras me 8 të mbë pastaj, Shqipojmë ekuacionin e parë, për të qeni sakht, një tëndë qënojmë minus y plus x baras me një, pasi që këtu kemi eksponentin një dhe bazat i kemi të njëta. Ekuacionin e dy dhëta përshkruojmë, si për zakonesht, që kemi dhe pruar dërri më tani. Nga këtu, në ekuacionin e parë, kemi x baras me y plus 1. 1 plus y apo y plus 1, sepse pasi y të ndroj anën dhe të ndroj dhe shen. Dhe këtu, me njëherë, pas zavendësimit të x-it, pra këti x-it këtu, me y plus 1, fitojmë pra ekuacionin 2 në y herë 3 në y plus 1 baraz me 8 më vjetë më pastaj x baraz me y plus 1 dhe këtu kemi 2 në y herë 3 në y herë 3 pra këtë pjesën këtu mund të azbërthejmë në këtë mënyrë sepse këtu duhet paramendot eksponenti 1 mënda y plus 1 kemi këtu Gjështë kanë regullë, baraz me 8 mbëdhjet, mandaj. Ky sistem është ekuivalent me sistemin x baraz me y plus 1. Kemi 3 rë. Tu me që kemi eksponentin e njët, kemi 2 herë 3 në y baraz me 8 mbëdhjet. Në pastaj, ky sistem do tjetë e kujvalent me sistemin x baraz me y plus 1 dhe po është kemi 3 herë 6 në y baraz me 8 në dhjetë, ekvivalent me sistemin lartë të shkruojmë, po është vetëm 6 në y do tjetë e barabartë me 8 në dhjetë të tretat, gjithësisht e 6, dhe me cektu kemi eksponenti një, përfundimisht x baraz me y plus një, dhe y baraz me një. Pas zëvëndësimit të y baraz me një, në këtë ekuacion, do të kemi x baraz me një plus një dhe y baraz me një, duke vendosur gjithë një simbolin e ekuivalentës në dërmjet sistemeve dhe përfundimesht. x do tjetë e barabar me 2 dhe y baras me 1. Pra zgjidhe e sistemi të dhe në shambullin dhe është dy shere në ditur. D, një. Pra x i d, y psiloni një. Më gjërësisht, detyrat të tila do të kemi në ushtrime e detyrave të shumëta që kemi para parë për ekuacionet eksponenciale, inekuacionet eksponenciale, si dhe sistemet e ekuacioneve eksponenciale.